Min dorëshi, me marë min duris ka si makës, hejnë e bi, plantatës e bi, kohë i më uska këtë e buli, më më rëvle buli bjarë janë. Ca më të li varë kohë shi, a më kosta usë në mi kure pëse gre, ha? Me bim, ca adi, jara për sarë gëshili, ca adi me të këma inë sarë minis, mi kure pëse. A, të kemi da, gjukë të vë blip, këllë, kuar vakmeni me mara. A, të kemi da, më më inë ca vakon me mara. Ești mă cam a... Ia, ți-a rai zine, uți bat romic minus, mere la rau. Cam enis, dros romic minus, ara mașina în Dani, Davi, Serawan, David. Manam de iabara, ar kebi, mă sara, crohelu, ca să gada vardo. Italia, cu Italia, zogi șavia, cerelia, iseti lamaze biari, în ro. Ai, n-am de iletro, moe perebi, mara arme perebi, anisero, helița vardo, moe perebi.